Për këtë Allah të ndërshëm, knatësi të kësë dunjo e thamë, zvlejnë asë një sanë para Allah subhanahu wa taala. Për do thot kret dunjoja speshon asa flet e mushkonjes para Allah subhanahu wa taala. Hadithin që na ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot do ta marrin një njerëz që e kon prej banorëve të dunjas, do thot a shkon prej njerëzve më të lumtur në dunja me bollok që ka pas, a më nosh banor i zjarmit të xhehenemit. Është kon i lumtur, bollok, a më banor i zjarmit të xhehenemit. Thot da e marrën me laqet Allah subhanahu wa taala çket njerëz që ka pas këtë knatësi të kësaj dunjas, veç do e marrën, që kështu, edhe veç kanë me shtin herë në xhehenem, edhe kanë me nxerr. Jo trije. A? Veç kanë me shtin në xhehenem, edhe kanë me nxerr. Njerin më të lumtur në dunjë, pasanikin më të madh në dunjë, edhe do i thon o biri Ademit, a ke pavë ndaj lezet llok ndaj mirësi në dunjë? Thot kur s'kam pa. Para vetëm në shtimin e xhehenem, i haron krej 70 vjet, 80 vjet, 1000 vjet dunjë, i haron krejt. Vesh në shtimin e xhehenem, po më të lënë një 2 dakika. Thot ja Rabbi. Ja Rabbi. Pastaj thot e morën një njerëj i cili është kon besimtar, është kon fukara, është kon i lodhët, është kon i raskapitur, kërkush s'ja ka vu veshin, kërkush s'e ka mëshiru që asi musliman në sham. Kërkush, ajë në derdhe, në të vritën, a? S'ka derdhe, a? Dhe e morë njonin për qative matë lodhëni dhe matë raskapitur, a? Edhe është i vetëm në herë të gjennet. Në herë, këshu në gjennet është i. Trëp, edhe në zërin, thot, a ke po për nëjë embargo, nëjë musibet? Thot, ja, rap, kur s'kam po. Helbet në i të keqë, në i hekë, ja, rapi, jo s'kam po. Subhanallah. Shikoni, Allah, zënë, vish një timë në gjennet, haron, këtë gajlin dhe mërzijet e kësaj dunjoje. Kurse, kretë mirat që ka i keshu ju dunjo, një timë në gjennet, haron, kretë. Për këtë njëri, Allah, zënë, ndërshëm, duhet të jetoj me Allahun subhanahu wa taala. Pa marr parasysh sa të jetë rezultati, sa do të jetë faktura, jeto me Allahun subhanahu wa taala. Bën vepra të mira me Allahun subhanahu wa taala, se është jetë, kalon 50, 60, lësë ndeshëm. Knatësia e dunjës nuk është në kerr. Knatësia e dunjës nuk është bare. Knatësia e dunjës nuk është me kon direktor. Knatësia e dunjës është të adhurosh Allahun subhanahu wa taala. A di sa njerëz i njohemi na, Allah e standardshëm. Me sa njerëz jemi takue, që të mirat e Allahut, jo ka dhënë Allah, bollok, bollok, bollok në dunjo. A mund s'është i rahatuar me gruën e vet? S'ka mohabet me gruën e vet. S'ka mohabet me vladin e vet. Ka bollok fëmijën e vet se në sheh. E ka të ndaluar prej policisë tash fëmijën e vet. Çka duhet kjo pasuri? Çka duhet kërri mirë? Çka duhet shtëpia e madhe? Kur ti fëmijën tënd se në sheh. Përket, jeto me Allahun subhanahu wa ta'ala, vallaj dhe t'jesh i lumtur.